Përshëndetje nderuar miq, mirë se vini në kafenë së dielës. Personazhi që kam ftuar për kafe sot është një nga emrat më të rëndësishëm të pikturës shqiptare. Është një artist i cili është gjithmonë në kërkim të së bukurës, të cilën shpeshherë gjen atë tek natyra dhe tek ngjyrat plot dritë që gjenden të pasqyruara në peizazhet e tij. Jam e lumtur sot sepse nëpërmjet tij do të tregojmë historinë e një, le të themi, e një familje që i ka dedikuar jetën artit figurativ, siç është familja Buza, dhe jam shumë e kënaqur që sot kam ftuar këtu në studio piktorin Kujtim Buza, i cili do të ndaj, me cilin do të pi në fakt një kafe gjatë dhe do të ndajmë shumë kujtime dhe momente të bukura të jetës tij. Kështu që falenderoj profesor që ju kanë sot në studio. Faleminderit edhe nga ju që më ftuat në këtë emision të këndshëm dhe tepër popullor.